Ish-ministri dhe ish-deputeti Aldo Bumçi dëshmoi para prokurorëve të posaçëm për dosjen Gërdeci, në cilësinë e personit që ka djeni për çështjen. Pas seancës që zgjati për më shumë se 2 ora, i tha se kjo çështje po përdoret politikisht. Shkresa qartësisht nuk është shënimi im. Kjo çështje nuk qëndron nga përmbajtja, kronologjia, komunikimi, falsifikimi dhe kjo çështje u kthye në çështje para fushatës së vitit 2009 dhe shikoj që përdorimi vazhdon të jetë i njëjtë politik, se nëse donin të shkonin të vërtetës, të verifikonin falsifikimin. Në cilësinë e ministrit të drejtësisë të asaj kohe, Bumçi ka dhënë mendim në lidhje me projekt vendimin për fabrikën e Gërdecit, por mohoi që shkresa e tij të kishte shënim në emër të përveçëm. Bumçi tha se e kishte kërkuar edhe vetë hetime, por nuk mori asnjëherë përgjigje nga prokuroria. SPAK hapi hetimet për çështjen Gërdeci pas kërkesës së bërë nga familja Durdaj dhe dosja vijon të jetë në fazën e hetimeve paraprake.